Ne kemi bindje, ehli sunna, wal xhemaa, selefijun, umeti forcohet duke ju bind prijësve musliman. Kështu është, ka qenë edhe në të kaluarën. Pavarësisht nëse janë zullumqarë, nëse janë gjynahqarë, kjo është akide ehli sunna, dhe nuk i trembem kësaj. Dhe kjo nuk, nuk absolutisht nuk dëshmon që ne jemi servil. Absolutisht, përkundrazi. Janë hoxhallarët e këtyre që në momente të caktume kanë taku edhe Gaddafin. Pasha Allahun, hoxhallarët e tyre i kanë taku edhe Gaddafin. Këta mbrojnë edhe Jusuf el Kardavin. Jusuf el Kardavi ka taku, është, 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 është takuar me, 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 me Besharin. është takuar me, me, me Gaddafin. Selman Auda ka shku në Libi, ka lavdru Gaddafin. Taku me Sejfullah, me djalin e ka, ka lavdru, e ka ngrit. Ndërsa në atë kohë librat e Shejh Rebisë kanë qenë të ndaluara në Libi. Kanë qenë të ndaluara. Pra kjo është çështje e fesë. Pra çështja e sigurisë është Rabbi xhal hadha beledan, bëhuni njerëz të logjikshëm. Mos u mashtroni mas njerëzve që kanë itikade dhe bindje të havarixhve.